Po, dakord. Ku ndrastë? Komisioni i ligjeve ka miratuar projekt ligjin për policinë pas shtyrjes së dy seancave si pasojë kundërshtive të deputetëve të LSI-s. Kryetari i komisionit Fatmir Xhafaj tha se propozimet e LSI-s janë marrë parasysh. Kështu komisioni ka vendosur që Garda e Republikës nuk do të shkrihet, por do ndryshojë emërtimin në Drejtorinë e Mbrojtjes së Personaliteteve, drejtuesin e zgjedh ministri i Brendshëm. Gjithashtu një ndryshim rinjësor nga ligji i vjetër është se drejtorin e përgjithshëm të policisë zgjedh Këshilli i Ministrave. Në mbledhje u vendos që Byroja Kombëtare e Hetimit të jetë një strukturë veçantë në ministri, e cila do të përgjigjet para drejtorit të policisë për veprimet policore dhe prokurorit të përgjithshëm për veprimet hetimore. Në lidhje me emërimin u vendos që kreu të zgjidhet nga ministri i Brendshëm. Por megjithëse mungonte opozita pati debate, deputeti socialist Piro Lutaj ka kundërshtuar Nenin sa i përket viteve të eksperiencës për marrjen e gradës si kryekomisar. Sipas deputetit Lutaj, specialistët duhet të kenë mbi 15 vjet eksperiencë për të marrë gradën kryekomisar dhe jo 6 vjet, siç parashikohet në Nenin e projektligjit në fjalë. Sugjerimi i tij u pranua dhe u vendos që këtë Nen ta rishqyrtoi Komisioni i Sigurisë, që është edhe Komisioni i Përkatës.